Dhe ndoshta kishte ardhur koha që të shihja tipin e Si kundërt. është ky lloj mashkulli që ka tërhequr gjithmonë? Pra i E qet. kundërta e bardhit. A e kundërta Të po thot, e pra bardhi është komplet kundër nga le të themi marrëdhëniet e mëparshme që ka patur ose djemt me cilët ka patur Për të lidhje. cila dua të ndaloj dhe të jap një koment të vogël. Po, patjetër. Kam dalë jashtë dhe kam parë 5-6 emra, të cilët as nuk i njoh dhe si kam takuar asnjëherë, Capital T, Noizi, Finem, disa emra të tjerë që unë si kam takuar kurrë dhe Pra, asnjësh nuk i për ke. Silvin, jo. Ndërsa për Silvin, i cili ishte deklaruar që kemi pasur një marrëdhënie bashkë, një flirt. Unë Silvin e kam takuar vetëm një herë në jetën time 15 minuta gjatë premierës së filmit të Mirë, me tij. sa kam lexuar unë, kanë dalë individ që kanë pohuar që ti ke ikë nga shtëpia për të ardhur, ai të ka mbështetur për të ardhur në Big. Jo. Ndoshta i kam Dhe lexuar unë gabim, ha? deklarata ime mbas gjitha gjërave që unë kam lexuar ekskluzive për ju është që Silvi, nëse del nga shtëpia e Big Brother, do të ndiqet penalisht për gjitha deklaratat që ai ka Ah, bërë. Silvi, ti po i referohesh Silvi, Silvi. Ah, që mendova është se brenda në referohesh, shtëpi. Bosieri, ndjes, lapsusi, mendova se Ka ishe duke ikur nga referuar shtëpia, unë nuk kam Bosieri. ikur kur nga shtëpia. Jo. Pra ti thua që Pra un Silvi ka konfuzion. abuzuar me deklaratat që ka Silvi ka bërë dhe abuzuar me kur të dalë do deklaratat ta që ka jetësh në bërë, gjyq. pa tjetër. Okej, me që ju referua dhe Arjoni, është folur shumë dhe ti e di për Jurgenin. Nëse mund të japim një herë për gjithmonë fund zërave se portalet natyrisht shkruajnë ndonjëherë dhe E abuzojnë. prisa këtë pyetje. Ti e ke mbyllur marrëdhënien, lidhjen me Jurgenin? Se të kujtoj, shiko, nuk jemi ne që flasim, Absolutisht. po të them çfarë ka shkruar stresi për shembull. Ah, kam Besoj një ke koment parë. për stresin. Okej, le një super djalë jashtë që e priste dhe me besim e Sa lejoj i referohesh? të futej në Big Brother dhe pastaj flet në obor me Riolën dhe i mban kryqin që i ka dhuru dhe shpreson që ai të fitoj sot në boks. Puthet dhe i kërkon llogari bardhecit, thu se ka 3 vite me të. Çdo gjë vetëm e vetëm për famë dhe për të vazhduar të rinë në Big Brother. Të humbësh udhën dhe të i kalosh limitet e tua personale për famë, kjo është për të ardhur keq. PS megjithëse forca e zakonit. Okej. Kjo është pak a shumë e formuluar, çfarë ka thënë po, ja tek është. Thjesht e citova çfarë Arkimedit, ka thënë jo stresi. stresit, sepse ne njihemi nga njerëz përbashkët për cilët Arkimedi ka shumë respekt. Dhe unë nuk e kam kuptuar guximin e Arkimedit për ato fjalë si fillim. Së dyti, Mira, i ka dhe Arkimedi një më ka opinion, një përse duhet të borxh. kesh guxim për të dhënë një No, opinion? Arkimedi më ka një borxh për këtë që ka bërë, sepse Arkimedi mua nuk më ka njohur në marrëdhënie me Jurgenit. Nuk e ka njohur Jurgenin. Nuk di asgjë për marrëdhënien time me Jurgenin. Arkimedin unë e kam mbështetur kur ai ka qenë në Big Brother dhe në gabimet që ka bërë. Dhe kur ka dalë jashtë, i kam dërguar edhe mesazhe suportuese, edhe e kam votuar dhe votat për stresin janë akoma në telefonin tim. Dhe prisje të bënte të njëjtën gjë. Arkimedi duhet t'i vit turp për atë deklaratën dhe unë me Arkimedin do kem një bisedë personale sepse ka qenë totalisht pavend, ai ideali e di që ka impakt dhe sërish ka gjetur guximin të Ma Mirë, akuzoj që kam dashur ndjes të tani marr se mund të famë. mbroj stresin, stresi s'ka nevojë absolutisht për mbrojtjen time. Absolutisht. Nuk të Më ka akuzuar që këtu unë bëj është një gjithçka për opinion famë. personal. Ndërkohë që Arkimedi e di shumë mirë për projektet të cilat më janë ofruar dhe unë i kam refuzuar nëse do doja famë. Famë, thua ti. Po, ka qenë Nuk dua të akuzoj Arkimedin për deklaratat jashtë dhe brenda Bigut të tij, do t'rregohem e Kjo është respektueshme komplet në këtë tjetër gjë. Kjo anë është komplet tjetër dhe gjë. nuk më takon mua të futem aty, por Arkimedi për hir të miqësisë time ndaj tij dhe miqësisë me njerëzit tanë të përbashkët dhe respektit që unë i kam dhënë gjatë kohës që ai ka përjetuar të njëjtën eksperiencë, nuk duhet më kishte goditur dhe unë kam një bisedë personale me Arkimedin Okej, pas do kësaj. sqarohesh pra me stresin. Patjetër. Po, për t'ia sqaruar publikut dhe për ta dëgjuar të plot fjalin. Për Jurgenin, Po, patjetër. ti kur ke hyrë në shtëpinë e Big Brother VIP, e kishe mbyllur lidhjen me të? Unë me Jurgenin jemi ndarë 5 muaj përpara se unë të futesha në Big. Por, kemi mbajtur kontakt për inerci. Nuk Si miq, po thua. flisnim çdo ditë, jo. Jo, nuk flisnim çdo ditë. Por ishte një marrëdhënie që ka qenë në vazhdueshmëri. Pra, kur ke mall për dikë, gjithsesi, një Por, mesazhe, shkëmbem për ta ditur si ai është, status sa ta kalosh zyrtar, si ndarjen, të thotë. dashur, nuk ishte më 5 muaj përpara se unë të futesha në Big. Por ama tu soll një dron në Dhe, shtëpi, i cili mund të jepte edhe një mesazh negativ, ndoshta e apo bora ta dha. verse kush e kishte dërguar dronin dhe dronin nuk e ka dërguar Jurgeni. Po kush? Dhe sa për deklaratën që unë kam tradhtuar dikë, unë e di se ti tradhton kur je në një lidhje. Ndërkohë unë thjesht kam pasur kontakt dhe të dy i kemi thënë njëri tjetrit, shumë të ndërgjegjshëm që unë mund të gjeja dikë, unë i thoja nuk kam për të gjetur dhe ai thoshte Sar,
unë të njoh, dhe nëse nuk gjen ti dikë, dikush do të të gjej ty. Por, nëse ti nga kjo eksperiencë del single, unë do jem këtu. Kaq. Nëse ti, pra të ka thënë, nëse ti del single, unë do jem duke të të pritur. Kaq. Por as kush nuk i premtoj, as pra, dikush asgjë. Pra ti ishe lirë, ti ishe e lirë. Ndjesë se nuk do të dukem, ose të dukemi si ku po të bëjmë një bisedë e cilat shkon thjesht në sulm, se nuk është sulm, po janë pyetje që i lindin edhe publikut. Bardi ka hequr gjithë fotografit, ose kush e menaxhon për Bardin Instagramin e vet, ka hequr gjithë fotografit me ty, momente para se ti të dilje, apo sa po kishe bërë atë gestin me Franceskën. Ke patur mundësi të komunikosh me ta, përse është bërë ky gest? Të thashë sa mesazhe më kanë ardhur dje. Jo, nuk kam pasur ende mundësi, dhe besoj se gjëja më e mirë, duke qenë se kam qenë shumë e ngarkuar emocionalisht. Por, ajo është ditë të themur që të ka hequr dhe nga follow, ha? Do të thonë kjo faqe të ka hequr dhe nga follow. Do të menaxhon faqen e Bardit. Duhet të jetë pak më i respektueshëm ndaj dëshirave dhe vendimeve të tij. Të Bardit thua ti. Pra se nuk është Bardi që po flet konkretisht apo vepron, është dikush tjetër. Sigurisht, është dikush tjetër. Ti e di kush e menaxhon? Jo. Jo, okay. Po kushdo që e menaxhon mendoj që duhet të jetë bashkë me vendimet e Bardit. Sepse a more mesazhe të mjaftueshme që isha e mbështetur nga ana e Bardit, familjarëve të Bardit, miqve të Bardit, që të lidhje e donin. Se te momenti i motës, po e shohim tani, më kujtua që nuk donte të takonte askënd, po në far forme nuk takoi as ty. A të lëndoi apo për ty ishte një gjë okay? Jo, nuk më lëndoi. Unë isha shumë e ndërgjeshme për figurën time aty brenda edhe jashtë. Në asnjë moment unë nuk e kam shitur veten si perfekte. As nuk jam fshehur mbas gishtit, kam marrë përgjegjësi për gabimet e mia, për gjërat që kam thënë, kurrë nuk jam fshehur. Dhe unë e kam nuhatur se si jam perceptuar jashtë. Nuk u lëndova, ishte diçka e cilën e prisja, por aty brenda ka qenë edhe Sara e vërtet, edhe Sara e detyruar të luaj. Përndryshe unë me ato figura aty brenda nuk doja dilja kurrë, të evidentohesha. Në rast se ata do kenë dëshirën të më njohin si jam dhe sa shumë e dua, unë nuk kam asnjë problem me këtë gjë. Mund ta vërtetoj në çdo lloj mënyre të mundshme. Por nuk e vuaj faktin se nuk më takoj. Ti do të shprehë dëshirën për të takuar, për të njohur. Po nuk është se po e gjëmoj këtë gjë, po e respektoj edhe anën time, dhe anën e tyre. Gjërat janë goxha të nxehta për momentin. Gjithçka është duke vluar, duke zjerë, jam thjesht duke e lënë. Por siç të thash aty kam qenë detyruar edhe të luaj. Pra, edhe ke dal pak nga vetja, do të thuash. Sigurisht. Okay. Jo kam dal nga vetja. Okay. Ka patur momente që të dashur të mos jesh po pra, qartë. Ka patur momente ta amplifikoja reagimin tim. E kuptoj. Të bëja një lozonjare kur nuk jam as lozonjare, të bëja agresive pak më tepër kur do isha as agresive. Me çemi tek reagimet ose le të themi tek momentet mbase që ke dal edhe nga vetja ose i amplifikuar. Një tjetër moment që është komentuar shumë besoj e ke parë, mos gaboj ke bërë edhe një reagim në Instagram.